Zoti Maltezi apo çfarë? Kërkesa për caktimin e masave të sigurisë është paraqitur në gjykatën e posaçme në datën 16 tetor. Gjykata e posaçme pasi ka marrë vendimin në dhomë këshillimi, konkretisht gjyqtarja Irena Gjoka ka marrë kohën e saj të nevojshme me qëllim që të arsyetojë të gjithë vendimin, sepse ligji parashikon që personat të cilët ju ndalohet, pra ka një masë ndaluese ndaj tyre, pavarësisht masës që është detyrim për të paraqitur ndalim për të dalë jashtë vendit apo deri ajo arrestit me burg, siç është në rastin e Zotit Maltezi, duhet që njëherazi me komunikimin e masës ndaluese, do duhet i vihet në dispozicion edhe vendimin mbi bazën e të cilit është vendosur, pra i gjithë arsyetimi i vendimit mbi bazën e të cilit është vendosur edhe masa shtrënguese. Në momentin që është arsyetuar vendimi, dy ditë më parë kanë dalë edhe urdhrat e ekzekutimit nga ana e prokurorëve të çështjes. Në rastin konkret, çështjen e ka përfaqësuar në gjykat prokuroria Enkeleda Millonaj, ndërkohë që pjesë e kësaj dosje është edhe Arben Kraj, ish drejtues i prokurorisë së posaçme, por nuk ka qenë, pra është përfaqësuar nga zonja Millonaj, do duhet ta sqaroj, dhe në momentin që prokurorët kanë firmosur urdhrat e ekzekutimit, janë përcjell për ekzekutim policisë dhe në momentin që policia ka konstatuar që Amarbër Maltezi është në aeroport, në ambientet e aeroportit të Rinasi, duke pritur kthimin e bashkëshortes nga një vend i bashkimit evropian, ka ndërhyrë dhe ka bërë fillimisht ndalimin dhe më pas i ka komunikuar arrestimin. Ka patur në fakt, nuk di ta them se përse është kjo vonesë, por ka patur më herët raste, siç janë rastet për krimin organizuar, kur prokuroria e posaçme apo në rastin e sterilizimit, që kishte më shumë se 2 muaj që prokuroria kishte firmosur masat e arrestit për biznesmenin dhe për ish zëvendës ministrin e shëndetësisë, nëse ju kujtohet, që u ekzekutuar me afro 2 muaj vonesë në pritje për kthimin e personave të dyshuar të cilët ndodheshin jashtë vendit. Dhe për këtë arsye, me sa duket kanë ndjekur të njëjtën strategji, por ende nuk kemi një reagim zyrtar nga ana e prokurorisë së posaçme. Të gjitha informacionet News 24 ka mundur t'i siguroj në burime alternative dhe të besuara për ta përcjellë ngjarjen në kohë reale, sepse prokuroria e posaçme përveç se një reagimi të shkurtër dërguar pas një kërkese të News 24 mbrëmjen e kaluar që saktësoi dhe individualizoi akuzat për secilin nga personat e dyshuar, nuk ka bërë asnjë shpjegim apo reagim zyrtar në lidhje me këtë çështje, edhe pse jemi njoftuar që ditën e sotme do të ketë një reagim nga ana e prokurorisë për të shpjeguar prova de faktet ose momentet kulminante se kush të bazuar për të kërkuar masë ndaluese për ish-kryeministrin Berisha dhe po ashtu masën e arrestit për dhëndrin e tij e më pas masën tjetër për ndërtuesin Fatmir Bektashi. E qartë, kam një pyetje drejt për drejt, Klod. A rrezikon burgun Sali Berisha? Është shumë herët për ta thënë, sepse prokuroria ka ngritur akuzën e korrupsionit, do duhet ta sqaroj sepse kanë parë reagime të ndryshme. Zoti Berisha mund të ishte në një masë më të ashpër sigurie deri tek ajo e arrestit me burg për shkak se akuza e tij për korrupsion është e rëndë dhe në të gjitha rastet e tjera të gjithë personat e dyshuar për korrupsion automatikisht ndaj tyre është caktuar masa e arrestit me burg. Në rastin konkret ka një pengesë ligjore sepse Zoti Berisha i ka kaluar të 70-ta dhe ligji parashikon që çdo person i cili ka mbushur moshën 70 vjeç dhe Zoti Berisha është më shumë se sa 70 vjeç, kam përshtypjen pak 78 vjeçar. Në rastin konkret, vetëm për krime të rënda, si që është vrasja, genocidi apo krime kundër njerëzimit, mund të procedohet me masën e arrestit me burg. Nëse do të kërkohej, pra nëse do të ishte poshtë këtij kufiri moshor, automatikisht prokuroria do të kërkonte, ishte e detyruar në fakt me ligj, sepse në gjitha rastet e ngjashme ka kërkuar dhe ka mbajtur këtë praktikë, ka kërkuar masën e arrestit me burg, do duhej të reagojnë direkt 79 vjeçar, thot Zoti Berisha i mbushi dhe vazhdon për 78 sipas informacioneve. Dhe ndërkohë do duhet të drejtohej kuvendit për marrjen e kërkesës dhe për marrjen të dërgonte kërkesë dhe marrjen e autorizimit për arrestimin e mundshëm të tij, sepse kështu e parashikon procedura. Në rastin konkret ka ndalim për shkak të kriterit të moshës dhe për këtë arsye është vendosur masa e ndalimit për të dalë jashtë vendit dhe detyrimit për t'u paraqitur. Duhet kemi parasysh që Zoti Berisha nuk e ka
nuk e ka njohur në një farë mënyre vendimin e gjykatës dhe ka tentuar në konferencën e jashtëzakonshme për shtyp që bëri mbrëmjen e kaluar, menjëherë pasi News 24 lajmëroi ndalimin dhe arrestimin e dhëndrit të tij në aeroportin e Rinasit. Ai tentoi dhe u përpoq ta delegjitimonte duke i cilësuar akuzat politike dhe si një sulm një orkestruar nga kryeministri dhe ministri i brëndshëm, ndërkohë që duhet theksuar nga ana tjetër që është rrugë e largët deri në momentin që do të ketë një vendim nga gjykata shqiptare për zotin Berisha, sepse çështja është duke u vijuar hetimi, do duhet të njihen me masat e sigurisë, do duhet ta marrin më pas të pandehur, mund të ketë akuza të tjera që mund të rëndojnë mbi supet e zotit Berisha apo personave të tjerë, por po ashtu mund të ketë edhe lehtësim të akuzave. Pra, jo gjithçka mund të parashikohet në momentet që ne po flasim, sepse sot janë vetëm hapat e para të çështjes hetimore sa i përket përballjes së zotit Berisha me drejtësin shqiptare. Ndërkohë që në lidhje me dënimin do dojë një kohë të gjatë derisa ky proces të finalizohet, përsa kohë ju thash është duke u vijuar edhe hetimi pasuror për zotin Berisha, familjarët e tij apo personat e bashklidhur. Dhe deri atëherë gjithkush prezumohet i pafajshëm. Klodiana Lala, faleminderit për gjitha detajet që ndave me ne. Faleminderit juve. Mirë, shkëputemi për pak, do të rikthehemi pas pak me edicionin.